Të nderuar familjarë të të rëndëve për liri, mirë se keni ardhur në këtë akademi për kujtimore në 20 vjetorin e masakrës që ndodhi në Qyshk, Zahaq, Pavlan e Labjan, përkatësisht në kujtim të rëndëve që u ekzekutuan vetëm së dënë zotri Ramush Haradinaj, akademik Daci, general Brahimaj, general Qeku, zotri Ngucati, të nderuar deputet, antarë qeveris, e zyrtarë të tjerë të institucioneve të Kosovës, përfaqësues shoqatave dalë. Martirëve, të dëshmorëve, të herojve të kombit, i nderuari kryeparlamentar i Kosovës, zoti Kadri Veseli, i nderuari kryeministër, zoti Ramush Haradinaj, i nderuari kryeministër Qeku, general Ibrahimaj, i nderuari dhe shumë i respektuari kryeakademik i Kosovës, zoti Nexhat Daci, zoti Kuqi, të gjithë ju të pranishëm shoqatat e luftës, sot jemi mbledhur këtu të gjithë të bashkuar që si shtetë të respektojmë dhe nderojmë, të kujtojmë martirët, dëshmorët dhe herojt e Qyshkut me Rrethin, të nderojmë martirët, dëshmorët që u vranë nga ushtria dhe policia serbisë, pra nga vetë shteti i serbisë, njërë të organizuar dhe sistematike, gra, pleq, fëmi, të gjithë civil, vetëm e vetëm se ishin shqiptarë. Prandaj, Kosova ka pasur rrugtimin e vetë të suksesit, atë lirisë, të pavarësisë, por edhe sot, kur pritet në javët e ardhshme, të shënojmë 20 vjetorin e fitores, mbetet breng e madhe për të gjithë ne, si institucionet e Kosovës, si shoqërie e Kosovës, por mbi të gjitha në ndërgjegje dhe bashkësisë ndërkombëtare që edhe sot e kësaj dite, pas 20 vitesh, prej 400 masakrave që ka kryer shteti i Serbisë, ende nuk është dënuar asnjë njeri nga shteti i Serbisë. Dhe kjo është padrejtësi, është diskriminim, është edhe fyrje për integritetin dhe dinjitetin e viktimave dhe vetë për popullin e Kosovës. Prandaj, tani, shteti Kosovës, kryetari i parlamentit, e besoj në seancën e ardhshme të kuvendit e Kosovës, në mënyrë unike të gjithë padallim, do të nxjerrin rezolutën që i dënon të gjitha krimet, rezolutën për gjenocidin, që dënon gjenocidin e kryer nga shteti i Serbisë në Kosovë, e unë kam besim të plot se kjo rezolut do të përcillet me hapat vijues për implementimin e plot të së drejtës sonë që të gjithë kryerësit e veprave kriminale të spastrimit etnik, të vrasjes së mbi 13.500 civilëve, të dhunimit rreth 20.000 grave, të gjithë këta njerëz të aparatit të shtetit të Serbisë të ballafaqohen me drejtësin. Edhe njëherë, nderime, respekt, lavdi gjithë martirëve, dëshmorëve të kombit. Nderime. Faleminderit, i nderuar president, e në vazhdim do të ftojmë para jush kryetarin e kuvendit të Kosovës, zotri Kadri Veseli. President i Republikës, zotri Aqif Thaçi, kryeministër, zotri Ramush Haradinaj, i nderuari dhe i respektuari akademik Nexhat Daci, kryetari i akademisë, general Qeku, zotri Kuqi, general Brahimaj, deputet kuvendit Republikës Kosovës, familjar të dëshmorve, herojnve, martirve, të luftës së fundit për liri të Kosovës. Në fakt, duke që ndëruar për balë gjithë këtyre emra më qëmëse i shqiqon, e këta janë vetëm një pjesë e krimeve cilat i kanë kryer serbet bi popullin tonë, janë dhe rrët 13.500 emra, qenje njerëzore, fatë njerëzore, familjarëve tamë, njerëz të kombi tonë, cilët kanë pasur të drejten për jetë, janë privuar,
janë privuar nga jetë atyre, nga familjet e tyre, nga armi atyre, nga shteti tyre, vendi tyre, liria tyre. Do thotë gjithë këta njerëz, cilët i kemi këtu paranish, cilët sot kanë rënë në altarin e lirisë, masakrat e kryera nga shteti serb, dhe prafërsisht 13.500 civil tjerë të vrarë, cilët janë e të masakruar nga shteti serb, për faktin se shumica e këtyre masakrave janë kryer me urdhër politik, cili ka qenë shteti serb, të ekzekutuar nga organet shtetërore cilët kanë qenë Serbisë, po ashtu ushtria dhe policia. Po ashtu, mbi 13.500 qenje njerëzore të vrarat papajshëm kërkojnë drejtësi. Kjo është ajo pikërisht cilën po kërkojmë ne edhe sot. Kosova ka drejt të kërkojë drejtësi për njerëzit e vetë. Dhe drejtësia duhet të vinë vend. Kriminalet cilët i kanë kryer këto krime, duke filluar nga shteti serb. Jam i vetëdijshëm për këtë çfarë po them, për faktin se shteti serb, edhe sa dy dekada pas lutjes, nuk po pranë se provokuar edhe se cenuar i shtetin ton. Kjo duhet të jetë edhe një mesazh edhe për vetë bashkinë tonë ndërkombëtare, e cila dy dekada më herët, pikërisht për të larguar një rrezik të tillë gjenocidit, ka intervenuar me forcat e veta në tokën tonë. Vetëm disa ditë më herët, një nga urdhërdhënësit, përkatësisht ekzekutuesit e këtyre masakrave, bën kërcënimin e radhës duke bërë parada ushtarake me armë të blera nga Rusia e ku ta dim ne, për të cenuar ka tjetër përveç kombit tonë. Po, nuk do të lejojmë këtë pjesë. Pjesën e cenimit dhe kërcënimit do t'i përgjigjim me të njëjtën monedhë, por do t'jetë shumë më e rëndë se sa para dy dekadave, kur i kemi përgjigjur në mënyrë vullnetare me ushtrinë shërbimtare të Kosovës. Tani kemi njësi të organizuara, të përgatitura, ushtarake dhe policore të shtetit tonë, pavarë së vranë cilat janë, shumë profesionale se sa ka qenë dy dekada më herët. Po, është i njëti vullnet. Janë njëta qenë njerëzore, shumë i cilë për shtetarve, po edhe rinja cila po vjenë. Do të thotë, ne jemi për paqe, ne duam qindësi të mirë, por nuk do t'i nështrojmë asë një provokimi, për atë sa nuk do të pranojmë asë të heshtën për të drejtën tonë. Kemi marrë një iniciativë, gjitha institucionet e Republikës Kosovës jemi bashkë, është fati mirë se jemi gjithë bashkë, edhe duhet jemi me edhe ma bashkë ditën e ajte. Mjërën që të fillojmë edhe rrugëtimin për të kërkuar drejtësi për gjithë këta njerës tanë cilët janë masakruar dhe vrarë në mënyrë të papajshme. Po flasëm për ata cilët janë vrarë dhe janë masakruar, e nuk po flasëm ende për ata cilët i kemi me plaget jetësore dhe në me ditët e sotshme, për motrat dhe gratë tona cilat janë dhunuar. Do të thotë, duam drejtësia, drejtësia do të arrijet, bashkarisht ditën e ajte do të afilojmë rrugëtimin, mënyrë unike pas skepticizëm, mënyrë të vendosur që të kërkojmë gjithë bashkarisht drejtësi për kundër shtetit serb. Shteti serb në rend të parë duhet të dënohet për gjenocidin cilin e ka kryer në Kosovë, për aqësa, kjo është edhe mesazhi cilin ja dërgojmë prej shtetit Kosovës, gjithë kriminalet cilët kanë kryer krime kundër shqiptarëve në Kosovë, në gjumë kemi në zonë, nuk kanë me pas gjumë të rahatshëm, gjithë një për një do të i dërgojmë në vendin ku e meritojnë, në drejtësi, për arsye se ka dy drejtësi, një është e Zotit, e tjetra është drejtësia e ligjit, dhe e mira është që të përgjigjen para drejtësisë e ligjit, po do të përgjigjen edhe para drejtësisë Zotit, edhe ne do të jemi qytetarët e Republikës Kosovës, bashkësit e institucionet të Republikës Kosovës, që do të bëjmë këtë drejtë të kombit tonë, që të dalë në dritë për fatin e gjithë njerëzve tanë, cilët e këshu për tyre i kemi sot të pagjitur. Sot për kujtojmë edhe në këto dy dekaç, unë e kujtoj si sot këtë pjesë të masakrës kur ka ndodhë, për fakti se kemi qenën në bjesht e Kosovës, zbashko edhe me njerën nga pjestarët e familjeve cila ka pësu, në atë ku ka qenë odheqës u shtarak i ushtri qëtimtarët Kosovës, General Qeku, një cili ka pësuar edhe familjarisht edhe për shëndes edhe në emrin tim edhe në emrin e juj. Lavdije për jaqme herojnëve, martirëve, dëshmorëve dhe gjithë atyre që sakrifikuan për Kosovën. Faleminderit.
Faleminderit kryetarin dhe rumë, të ndëruar të pranishëm, kjo akademi pëmbohet me përkujdesin e veçantë të Kryeministrit të Republikës së Kosovës, zotri Ramush Haradinaj. Zotri Kryeministër, fjala është për ju. I ndëruar Prezidenti i Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj, zotri Hashim Thaçi, i ndëruar kryetar i Parlamentit të Kosovës, zotri Kadri Veseli, i ndëruar me shkretar, tash kryetari i akademisë, akademik Nexhat Daçi, kryeministër Çeku, i ndëruar zonjë kryeministër Kuçi, gjeneral, kolegë të respektuar, deputet, shoh plot njerëz vërtet që kanë jetë në shërbim të atëut, pra veprimtar politik, veprimtar çështjes kombëtare. Faleminderit gjithë për prezencën sot, një prezencë e cila është besoj një lehtësim për familjarët e martirëve, familjarët e trendëve për liri, cilë t'i kujtojmë sot. Familjarëve dëshiroj t'i japë 2-3 shpjegime të vogla, me respektim atë madhë kemi ardhë në qysh, në Pavlan, Zahas, në për vendodhje ku pushojnë trupat pa jetë, ku i kemi familjarët edhe kemi nda momentin e kujtimit së bashku, me qenë se është 20 vjetori, dhe me qenë se është një moment pra i tilë, e rrugtimit tonë si vend, e kemë vlerësu që të takohemi sot në kushtet, pra në Prishtinë, edhe vërtet ajo që njihet si masakër pra e Qyshkut, po e Zahasit, e Pavlonit, e Labjanit, pa të vlerësohet ajo dhimbje e madhe, ajo sakrifice e madhe, ajo plagë e madhe që na shkaktu atëherë, të respektohet nga niveli më i lartë i institucioneve të vendit, nga gjithë ata që janë prezent sot. Që thëmë dhejten, edhe kur kam qenë në Qyshke, në për vendohet tjera atje ku pëshojnë familjarët e juj, ndjene të zëherë kanë qenë përzime. Pse përzime? Si ku se edheni, peja dhe ajo zonë, ka qenë një zonë jashtëzakonisht me interes për armikun tonë. Ata kanë pasë projekcionet veta, se si do të duket peja, qoftë edhe kur të largohen. Kanë pasë dëshirët madhe me mbajt një kontrol, me rujt një prezencë, prej aty me në vestisu jetën matutje. Pra, balafacimi i ushtrisë shqiptare të Kosovës edhe i forcave të armikut në disa zona ka qenë vërtet i fështirë, jetik edhe ka qenë shumë çka në pytje. Unë më lejoni me shprej falenderimin për gjithë poplin e Pejs, e Trathinës edhe gjithë asaj treve që e kanë dhënë provimin në kohënat matë fështira. Mirë po këj provim disa vë jura ma i ranë, sidomos familjarëve, të martirëve, besedet pa gjeturve dhe të atyre që trupat që kanë këthyje. Edhe gjithë kohën jemi nije në bërqë ndaj këtyre familjeve. Jemi nije në bërqë se shteti që ka bo një vërë, po zakonisht e o kanë bo familjarë, ose e o kanë bo e komuniteti që është marë, pra këta njës kanë ra për këtë vend, për këtë to. Pastaj edhe nuk i kemë respektu me leqë. Unë e mendoj që kjo që po bënë sot Kosova, edhe që po bënë qeveria, ligjin për martirët, për të pagjeturit, edhe regullimin, marë mbrojtje të familjeve të tyre, me ligjë, edhe këthimi t'yne në kategori ligjore, është vendosin një drejqie të vënume. Por, ashtu si po vendosim një drejqie për marjën e përkujdesin, mbrojtje, në respektim të familjeve të atyre që janë fliju për dirin tonë, martirëve, dëshmorëve, sa ta jenë dëshmorë, po ashtu një duhet me ligjë, ta mbrojmë flimin e tyre, pra ki në parasysh, ne po mbrojmë me leqë familjarë të gjallët, po mbrojmë me leqë ata që i kanë më dashujt e vetë në tokë, edhe që i kanë plagët edhe dhimjen, po duhet ta mbrojmë me leqë edhe vetë të drejten e atyre që i kanë ra, pra të viktimave të pafajshme nga shteti shërë. Edhe një qimi e një ligji për me e denu, për me e shpalë të fajshmë, ato që i muhën krimet në Kosovë, është obligimi yni, ja kemi me përç viktimave tona, njëzve tona, atyre që jënë vliu, në këtëgjojmë, tashti dhe mas 20 vjetë me nëjë ofendu dikush ato. Unë pëndëgjoj plët diskutime, kush e nisi, pse e nisi. Moni, jemi tuk e folë, nuk përflasim për Qyshkun e për Lavjonit, oj, po që për Mejen, për Krushën, për Izmisen, për Avrin, për Studimin, për qëtë kund, Libenic, për Suarej. Qysh me nëjë ofendu dhe kush njërës të dekun? Kej bjen që ata s'pas kanë lokë kërkon.
me i muhu krimet me na ofendue të vdekurit. Nuk u gjoj me elon në pak kufi, pra pa marrë një vendim ligjor. Po ashtu, nuk ka shena, kur kërkojmë dreqi, kur kërkojmë vendosim para dreqis, të atyne që jënë shkaktarë të kësa i dhimje, nuk ka shena kemi dëshiren të zonë me ndërshu vëmendin nga cilat do temë. Po ne skuqojmë pa e kërkute. Imaginane, dikush po hëtë vonë, mirë pa të alojmë edhe tash. Masinë bo 20 djetë, të alojmë edhe 20 tjere, pra. I ka arkoha që Kosova vërtet, ashtu që ju tha, dhe nga prezidenti dhe nga krye parlamentarit, dhe ashtu që thëtë gjdo qytetari i ti veni. Do t'i mbrojmë me ligjë familjet e tranëve për liri të martirëve, të kategorive, pra, që në kategorit liris, ashtu që kemë vepru për kategorit tjera. Do t'a mbrojmë me ligjë sakrificën, dhimbjen, të drejten e viktimave tona, mos me guzu kush, me ofendu, me i mohu krimet, ajo është si me pra për sëtë, atë mohimi i krimet, nga shtetë i sërë. Po ashtu, me ligjë do të vendosim, për insionet dreqinës, që do të vendosim dreqinë për viktimet. Pse na me ligjë tash? Sepse, mos haroni, na i kemë dhosh shansë, krejt dreqive, asaj të unmikut, asaj të ulekësit, asaj ndërkëmtare. Vetëm që një vetë, kolegë ndërru, vetëm që një vetë, Kosovë është e panvarur në gjithësër, mos e haroni ka. Mun kujtohet, kër kemi qenë në unmikun, në NKP-n, mun kujtohet kër ka e ulekësi, para një viti, në janë ndërzu për gjithësit. Pa vetëm një vetë është. Kosova duhet pra me tërgu vetë besim, me i dalë gjëtë sakrificës vetë, edhe për diska tjetër, për mos mu përsërit mo. Nëse na kem tendenca me harruë, dhimbjen, rrugën, vujtjet, të drejtat, atëre do të na duhet me i rifitu. Sa herë që duhet me i rifitu, do të na duhet me kalune për ato që kem kalune i herë. Kemi interes jetik si popull, pa të keqen askujt, në respekt të partnerve tonë, ndërkëmtar, edhe jo pa të angazhimin e kongresmenit, Eliot Engel dhe plët tjirve, po në adu në popullën tonë, vendin tonë, fëdejten tonë. Jam theli bindur se ju si familjarë sot e për matë, do t'ini të vedishëm se jini meritor të faktit se ne këtë përkujtim sot e mbajmë kryqytetin e Kosovës tonë të lirë. Një Kosovë që rrugton të jetë integrime dhe euroatlantike, një Kosovë që s'kthehet mrapa, një Kosovë që ka me shku përbara, edhe ato falë bive t'juj. Pra ju që jeni sot turën këto, falë bive t'juj, falë familje t'juj, falë tafën t'juj, falë gjithë atyre që jenë t'ju për liri, ati mune që ka bo poplin, sot është e mëjshme që takohemi si jem taku sot në nderin tonë që në takon, pra ti respektojmë martir. Duke thirë në respekt përjeqëm, për gjithë tranë për liri, duke eftu në një përkujdeset vazhdushme për krejt familjet, të dëshmorve, të martirve, duke respektue viktimat e dhunë seksuale në vend, po duke vendosë bazë ligjore moj, jo vetëm në fjalë, në retorik, ju siguroj, ligjet që po i sënojmë, ligjet që po i sënojmë, janë garancë, nuk duhet ma me folë une me mbroj dikon, nuk duhet ma dikush pej nesh me mbroj dikon. Nëse kemë bolë ligjë, qoftë edhe për ambient, e kemë bolë ligjë për qdo ti në vend tonë, pëse mos e pas ligjë, edhe për mbrojtjen e viktimave, për mbrojtjen e të drejtës e viktimave, që mos me guzu dikush me i mohu. A ka mos i mu mohu kjo? Shifni listën, shifni emrat, a është e vërtit kjo që përshojnë? Pse mos me mbrojt ligjit ta? Pse mos me endalu dikush me mohu këta? Ku është problemi, për shaman, ku i bojmë shërna? A me në venit, a në rajon, a në botë? Po pse dhe ashtu mos me nëzirë në ligjë, me kërku dhe i qifër ta? Nuk e shonaj të lashe, pra është në interes të drejtave të njëriut, në interes të këtë verave që globi sot ja i promovon për respektivin e drejtave të njëriut, viktima, respektivin e drejtës se qëtë. Lavdi, tranve, pëliri, gjitha kohënave, zdo kun, e sot e respekt e për ullje, për e tranve pëliri në Qëshk, në Zahas, në Pavlan e Labjan. Faleminderit. Faleminderit në ndërun Kryeministër, në ndërun sot me prezencën e ti edhe Kryetari Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Akademik Nexhat Daci, të cilin e ftojmë të merë fjallën.